Partia Demokratike zhvilloi këtë të premte homazhet në nderim të plakut të urtë që shpalli pavarësinë e vendit Ismail Qemalit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, nënkryetari i Partisë Demokratike, Luciano Boçi, deputeti i Vlorës, Bujar Leskaj, deputeti Luan Baçi, si dhe kreu i Partisë Demokratike në Vlorë, Hysni Shara, por edhe përfaqësues të Partisë Demokratike dhe antar të kryesisë vendosën kurora dhe tufa me lule tek vari i Ismail Qemalit, i njohur ndryshe si vari ushtarit të panjohur, për të nderuar figurën e plakut të urtë që shpalli pavarësinë. Pas omazheve, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, ka folur edhe për mediat, ku ka uruar fillimisht pavarësinë për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen në këtë ditë që sipas Nokës është e shenjtë. Noka tha se sot jetojmë në një kohë kur kjo festohet nën pushtetin e një narkoregjimi i rrethuar nga krimi, droga dhe skandalet e korrupsionit. Sipas Flamur Nokës, Shqipëria ka nevojë për një qeveri teknike të njohë njëkohësisht institucionin e dorëheqjes që shqiptarët të ndihen ashtu siç e meritojnë. Partia Demokratike në këtë ditë feste kombëtare, në këtë ditë të shenjtë për kombin shqiptar, uron gëzuar këtë festë, gëzuar këtë ditë të madhe çdo shqiptari. Është 28 nëntori, është dita kur Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë dhe është dita kur ushtrirua Shqipëria. Prandaj kjo ditë është ditë e bekuar dhe e shenjtë për shqiptarët. Jetojmë në një kohë që fatkeqësisht festohet kjo ditë në nkëthetrat e një regjimi, narkoregjimi, i cili është i ngërthyer nga gjithë anët me krim, korrupsion dhe drogë. Jetojmë në një kohë dhe festojmë këtë ditë në një kohë kur narkoregjimi është i kapur në skandale të pafundme korrupsioni, siç është rasti i tunelit Llogaras apo i aeroportit të famshëm të Vlorës, dhe Shqipëria ka nevojë për një qeveri teknike, ka nevojë që duhet të njohë institucionin e dorëheqjes dhe ka nevojë që kjo Shqipëri të ndjehet ashtu siç e meritojnë, që shqiptarët të ndjehen ashtu siç e meritojnë dhe jo në diktatin e narkosit, në diktatin e korrupsionit dhe në diktatin e karteleve të drogës. Në varin e plakut të urtë të pavarësisë, opozita shqiptare ka zgjedhur që përgjatë kësaj të premteje të kryejë omazhet në orare të ndryshme nga përfaqësuesit e mazhorancës.